Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës së 24 orëve të fundit të COVID-19 në vendin tonë. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze, me pacientë që trajtohen në terapi intensive, me pacientë të intubuar dhe një pjesë e tyre janë mosha të reja. Aktualisht janë të shtruar 81 pacientë. 11 janë në terapi intensive dhe 5 prej tyre janë të intubuar. Fatkeqësisht, dy qytetar nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19, një 81 vjeçar nga Shkodra dhe një 63 vjeçar nga Elbasani, të shtruar prej disa ditësh në spitalin infektiv. Në gjendje të rënduar, nuk kanë mundur të mbijetojnë, me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjes. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 420 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitive 90 raste. Shpërndarja gjeografike e tyre është si më poshtë vijon. 36 raste në Tiran, 15 në Durrës, 11 në Vlorë, 8 raste në Kukës, Kruj, 4 në Kurbin, 3 në Elbasan, 2 në Lushnje, nga një rast në Lezh, Kamëz, Dibër. Në 24 orët e fundit janë shëruar 43 qytetar, duke çuar në 1875 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në vendin tonë janë 1318 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj, Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i rikujton bizneset që të respektojnë me rigorozitet protokollet për të ruajtur shëndetin e punonjësve dhe të qytetarëve. I drejtohemi me një lutje të gjithë qytetarëve: tregoni të kujdesshëm, respektoni distancimin fizik dhe higjienën personale. Mbani maskën në ambientet e mbyllura dhe aty ku nuk është e mundur të ruhet distanca. Izoloni nëse keni shenja të sëmundjes dhe telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127, ndërsa për informacione të tjera rreth COVID-19, lutemi kontaktoni në linjën e gjelbër 0800 20 20.